Mirëmëngjesi. Tani jemi ngritur shpejt e shpejt. Shpejt e shpejt. Shëndet. Na prisha vitin. Jo. Dhe jemi këtu te katedralja, do shkojmë brenda. Pastaj që nga kisha do shkojmë tek Mësonjtoria, nga Mësonjtoria do shkojmë tek Muzeu i Gjon Milit, dhe nga Muzeu i Gjon Milit do han Krenat. Kështu që po futemi në kishë, nuk besoj se do mundem të filmoj ndonjë gjë aty brenda, por që do shikojmë nëse filmoj të këto të tjera. Fol Gjana, jepi, shpreu. Çfarë ndodhi? Çfarë pe? Po, pam restaurimin e Mësonjtorisë së parë të gjuhës shqipe, pa pjesën e modifikimit që bëri arkitekti, të interierit, të ornamenteve apo të elementeve që kishte mbetur në histori nga Mësonjtoria, si flokët e qirazit. Kam dërashe dhe saj, pam... Kishte edhe kufje që më dëgjoje... Kutia, boxi, muzikë... Kutia ishte ndërkohë e papar se më të dëgjoje... Si ti në lodhe gjua shqipe për të parë. Ta. Dollëm tani nga Mësonjtoria. Unë kisha qenë vetëm një herë, kam qenë në nëndvjeçare. Dhe asë njërë tjetër tani u futëm me Gjoanën që... Jo, por au kishe që ta shkonde dhe Gjoanën, mi s'kishte qenë asë një herë. Dhe kishte ndryshuar goxha, si që tha dhe e jo se tha se ju se dëgjuat, është restauruar që pas tërmetit të qershorit të 2019, sepse kishte pasur disa dëmtime, edhe normalisht që duhej rregulluar. Tani do futemi tek kjo ndërtesa këtu, që është Muzeu i Gjon Milit. Po kënaqesh, ë? Mbaruam edhe eksperiencën aty tek Muzeu i Gjon Milit. Rovë të Gjoana që vajta dhe unë, se kuku për të vajtur. Tregoj e në qikë tani qëfar bërë e tja tje? Një njëri arkitektonik, një... Me teknikën e vizatimit, teknikën e fotografimit të Gjon Milit.
Kurse un kam bër pejmën e vitit të ri. Super dukur, ka bër. Me tre prova e bëra. Ma nxir pak të lutem. Ta-da! Ja. Edhe un aty që si e pataksur. Si. Dhe tani të shkojmë të ham kërnacka tek pazari. Pastaj Gjana do ikë. Dhe do vi prap kur bjerë borë. Promise? Edhe më për para, besoj. Po edhe më për para, pëse jo. Pinky promise. Jemi këtu tek kooperativa. Kemi porositur kërnatka, petka, mori Aleksia, kurse unë nga qëtja këto gjerët e tjera, porosita patatet skurqyra dhe dhadziki. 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 Jo, këtu në Shqipëri është... A, Evelina? Dhadziki. Dhe tani? O, erdhën. Mbaruam edhe mëngjes / drekën për sot. Brunch. Tani, thua ju ndjekësve çfarë rendre tjetër tradicionale nga Korça? Ne si që janë të petë më të shjera më rëndë e tani. Jo, jo, sot, sot. Sot, vetëm sot. Kënaskë? Edhe? Edhe petka. Petka. Kënaskë dhe petka. Kër të vjerë tjetër do hajtë dromka. Dromka? Po këtu në total ka ngrënë lakror, ka ngrënë petullat të fshira, ka pirë lëngë komposto e kumbë, kumbëlle? Kumbëlle është? Kumbëlle, kumbëlle ishte. Po. Pushit, pushit. Pushit, po. Tjetër? Që tjetër kemi marë? Kaq, që janë kështu tradicionale. Dhe është kënaqur shumë. Yes. Më bëhet shumë qefi që kënaqur. Vendi ishte shkëlqyer, shumë i bukur. Po tha njëri që Korça nuk pëlqen. Jazër. Tani do ikim ta qojmë tek autobuzi se do niset. Kështu që... Në dha fjallën që do vi kur të birë borë. Po, yes. Edhe më përpara. Much, much, much later. Atëherë, unë u bëra gati shpejt e shpejt. Është ora, sa është ora? 6:24 minuta dhe ka ardhur në Korç aventurat e Julit. Ne më ka bërë ftesë që të takohemi bashkë, të do bëjmë vlog, do bëjmë video dhe kam bërë një njoftim në Instagram, një story që kush ka dëshirë të vijë të na takojë dhe të na bashkojë të ati udhëtimit të vogël, asaj xhire që do bëjmë bashkë, të vi me kënaqësi dhe e mirpresim. Kështu që tani unë u bëra gati, u vesha trash se është plevit i madh dhe do dalë që të shkoj dhe të takohemi me aventurat e Julit. Unë me qëra fjala e ndryshova veshjen. Vesha një gjaket lëkure, një pato dhe një shal nga sipër se është plevit i madh. Dhe tani po shkojmë tek lokali ku është ulurjori. Shikoni kë kemi këtu, shikoni. Është duke bërë provat për videon e tij. Unë e takova normalisht, po nuk arrita dot që të kapja momentin se u futa direkt që e takova. Dhe what's up? Përshëndetje nga Korça. Përshëndesim nga Korça. Ladies and gentlemen, jemi në Korç. Yes. Si po duket deri tani Korça? Se unë të gjithëve që vin këtu ju bëj këtë pyetje. Korça duke parë nga kjo pamje këtu duket çiket nat, është nat, kurse nga kjo anë këtu duket çik më shumë dritë. Për momentin, unë 5 minuta kam që kam ardhur Korçë, çat tem për parajsë. Shikoj se sa. Të keqin e kamerës ore, ke marr kamerë mirë. Bëj shumë ke bërë undër me zi. Me çka kam bërë? Me zi. Dan. Mashallah, mi mashallah. Do i lënë këtë kamerë. Është për copyright. Do i marrim me vete, o këtë do e marr. Kështu jemi ne kështu. Tani do zbresim. Po presim, merrën disa që bën fotografi me Julin. Njëri tjetër nuk po duket, kështu që ne tani do marrim rrugën nga pedonalja që të shkojmë tek pazari. Po erdhi njëri atje, erdhi. Po se erdhi. E ndërkohë që kjo e mbyll videon, un po e hap tani. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në Korç. Jam Juli dhe këtu jemi me Logerin. Jemi live nga Korça, përshëndetje të gjithë. Hajde mo. Joela, pa pa, tu ka natën sa po dalim në shkollë. Në shkollë. Do na bëni pyetje. Çiko. Kjo të ajmë është thjesht e bukur, po? Ka vajt mosha 29 vjeç tani, do martohem. Si bëhet për të martuar? Ish dorë me mirë. Vajt atë më duhet të shkoj gjë atë. Blan ka rikë të rrit. Po për kufën ka skenuar.
Prisnim që të kishte njerëz që të vinin të na takonin, kishte njerëz realisht, po pra që kalonin thoshin një oh Juli, oh Danja, të dëgjova edhe disa herë emrin tim nga një grup studentësh që ishin nga Berati. Po, kishe shumë siklet që të vinin edhe të na takonin. Pse keni turp më njerëz, mos keni turp se të gjithë jemi njerëz si ju. Thjesht dalin bëjmë video, sa të ta them. Na bëhet qefi kur vini afroheni. Hajdeni, mos keni turp. Ja, Juli. Po bën intervist. Do jemi një mesaj, po. Shikoni kë kam këtu. Dil! Kam ledionën nga haberet e fshatit. Ne jemi soce. Soce jemi ne, po soce që të letë prejse është një orë. Sorry! O, zotim. O, bëjnë nga tre se vogël, një. Jo nuk u bëm nga tre, përse ma Danja më trasoj me të të gjithë. Edhe ta mendon ju me që? E dina ta se kam para. E ban. Tani po mblidhemi tre youtubers. Më në fund edhe një youtuber e tjetër. Edhe të qikojmë, bëjmë një dorë mua bet. Jemi mbledhur dorë e mirë. Për të ngrënë e për të pirë. Atëherë. Ka që fëtë dhe... Qesh, bështë një 2-3 dubla atja. Këtë mele më këtë. Ka që për sot takimi me Julin. Julin e se do largohet, kurse unë nuk mundem që ta takoj. Dhe... Shumë vëndin ngrotë, Korça më... Jo, që më pëlqeu, po shumë ngrotë, jam gati t'i heqë dhe këto që kam edhe dalë për në i dorë flash. Veç kësaj çdo gjë tjetër është bukur. A të thash vishu? Ishe veshur? Po vesha më, kjo veshja se... Po të thash në kanalin tënë, të thash në timi. Po isha me të shkurtra më, me të veshur është. Kështu atë, do të shemi? Shemi kur vesh 100,000 subscribers. Oh. Unë do kem vajt 130, po ndaj. Ti aqe tani? Baka shumë. Do që qef dhe ju të tjerë, falem derit që në ndoqet. Tuajni pafshim juve Julit. Mirë pafshim. Bye. Si të Teletubbies. Po editoja videon mbrëm dhe pashë nuk isha bërë një mbyllje atë ditë që u takova me Julin dhe që përcolla dhe Xhanën. Kështu që mbyllje po e bëj tani, kam po bën goxha kohë në fakt që nuk jam ulur të filmoj edhe tani do filloj që të filmoj dhe të ulem edhe mos bëj më vlogs, se u velëm me vlogs, besoj, mendoj. Dhe do bëjmë gjëra akoma më të bukura, do kemi sfida me Alexin, do kemi video të tjera interesante dhe kështu me radhë, po për momentin jam në një fazë që po më ndodhin gjëra shumë shpejt me jetën time, edhe puna nuk më lejon shumë kohë të lirë tani për momentin. Dhe do përpiqem që këtë filmimin, editimin, më thet thash që kanë lidhje me YouTube-in, ti lej një kohë të caktuar dhe të mos e humbas sepse dua që ju të vazhdoni dhe të shikoni video nga unë. Kështu që mos harroni të bëni subscribe, mos harroni të bëni like, share, comment. Bëjni këto që dhe unë të ndihem mirë dhe të më shpërblehet ajo lodhja që po bëj punë deri në orën 4 gjysmë dhe pastaj pas orës 4 gjysmë vi dhe editoj dhe e gdhi me editimin me filmimet. Më shpërbleni punën që të mos i le video, të kam shumë qejf që të vazhdoj dhe mos i le dhe juve, po edhe qejf që të filmoj vetë dhe të bëj të kryoj video vetë. Kështu që do të shemi në video në radhës, ju pu dhe ju përqafoj të gjithve. Mua! Bye!